Papa Françesku, një papë ndryshe, ka thyrë disa tabu, ose më sakt nuk ka tabu, edhe në komunikimet e fundit janë bërë edhe virale, komunikimi me të rinjtë, por është gjithmonë edhe pak kritik me klerin, mos e ndot një petkun e kishës, ishte mesazhi i fundit. Pra nuk është se i fshihet edhe sjelljeve ndoshta jo normale, jo të pahishme që ndodhë, nuk i fsheh ato. Ideja është që Papa Françesku sigurisht sikur çdo papë ka karakteristikat e veta sepse jeton një kohë që nuk është e njëjta me papët e tjerë. Dhe fakti që ne jetojmë në kohën e tij dhe përballemi me fenomene të cilat janë tipike të shoqërisë sonë na bën që ta shohim me sy të ndryshme. Sigurisht nga backgroundi i tij, nga origjina është po themi një papë që vjen nga një realitet siç është realiteti i Buenos Aires, Amerikës Latine ku dhe me thënë dimensioni e europian, dimensioni e oksidental me cilën jemi mësu të shohim pa tjerë ndryshën. Sigurisht gjatë jetës tia është përballë vazhdimisht në këto streset e marginalizume, me varfrin, me padrejtësinë sociale. Dhe e gjithë kjo ka bo që a i të përpunojnë brenda ti dhe brenda magjisterit ti një teologi dhe me thënë që neve na duket jo e njëjt me para arsit e ti. Pra ndaj, në këtë pjesë, sigurisht Papa Françesku vazhdo në të vazhdo shmerin e magjisterit në të vërtetat kërësohet feste që datë janë panërëshushme, do të mesin të panërëshushme, si ku qdo pa tjetër një, nga në tjetër falë kësaj, edhe kjo është kja një arsyt, se kardinal të kanë zhjetë, ka si alë kikë tre, edhe këto qeshtje që ndoshta me përpara, atë në kjanë, po themi, paksa, pa njohun atë pakten për ne që jemi Europian, sepse sigurisht kisha katolika është marrë gjithë mune i ka trajtu. Përsa i përket qasjeve tjera, sigurisht që qëdhimi papës në vetë vete nuk është që dhe më thanë të kritikojmë klerin, apo të bëhet një burim kritiket në i personave që sepse në fund fundit papa me ato bashkëpunën dhe papa është një prej nesh, dhe më thanë a i është prej ne papë, por me ne është krishte, por qëdhimi pikrisht i tje që strukturat e nëshme shëqërore në cilat ne dojmë apo zdojmë jemi pjesë e pyre ose një farë mënyrë të kufej të ndryshme që nga vendosen mos të nga largohen ose divijojnë nga ato që është përkupinje themelori o gjithë që është dashuria, dashuria ndaj në dvarëfërve, dashuria ndaj edhe atyre që një farë mënyrë në imajin e shëqëris janë të dënuar si që është rast një burgu që përmendme apo personave të ndryshme. Në këtë kontekst, dhe në thënë është primariteti i Papa Françeskut. Pastaj, sigurisht që edhe deklaratet e shumëta që a i bën, që shpeshare fatë këtë ishte gjëstojnë, e ose meren vetëm një pjesë të tjënë, duhet kuptohet në branda një koncepti gjanë, sëpse për shambull dje që ka deklaru shprehen e si përcitume nga nga juj, për para kësaj vazhdojnë e jo pjesa ku Françesku thotë, bashkëndajnë me ju gjithë dhimjen, gjithë vujtjen që një meshtar dhe klerik të ndryshëm kalojnë në shprejhen përdiqmëris, në punën e përdiqme, inkuraj gjithë ato që gjendën në momentet të ndryshme krizet, gjithashtu ju këshëdoj që gjithë ato që në momentet të ndryshme të krizës mos shërbenë si objekt ose si subjekte për të po asë një keqë përdërim, po themi kështu të misionit apo të pjesëve të ndryshme. Po këto vlerësime të japin të gjithë papët, ne prandaj fokusohemi kur këta kanë i shohin edhe ato gjyra që nuk shkojnë. Sigurisht, neve besojmë edhe shpallën që nuk jemi shëqëri perfekte, do jemi perfekte dhe materë kërë të jemi të bashku me hyjnë. Sigurisht, a jo ambicja për të përmjërsu, egzistën bërë në me, sepse e dinë që nuk jemi perfekt.